Rikthehemi sërish në studio, mbrëmjet pak pas mesnatë është ndjenjë një lëkundje tërmeti në detin e Adriatik, pra në gjirit Lalzit, magnitudës 4.2 e shkallës së Richter. Por për të folur për këtë tërmet dhe për pas goditje dhe situatën si është tashmë në toka në Shqipëri, dhe kemi në studio si të me lëkun sot në Rexhep Koçi. Dhe të koqim mëngjes dhe falimderit që bashkuat në të drujez. Mëngjes dhe një ditë mbarë për juve. Mëngjes, falimderit. Tani, duket nga harta, pak të një vidinë më mirë, është e njëti vënd ku ka rënë dhe tërmeti 26 nëntorit, pak e shumë, apo... Po, është edhe vërtet, ngjarja regjistruar më rëmë në orën lokale, 12-13 minuta, është në zonën që ka prekur tërmeti 26 nëntorit. është disa kilometra në perëndim të gjirit Larzit. Ajo që ka bërë që këtë tërmet të ndjetë shumë fort ka qenë që tërësia ti ishë shumë e vogël, dhe 2 km, nga 25 km, mësi për që ka qenë tërmeti i datës 26 në ndonë. Neve është një nga ngjarjet që po monitoroj më mirë nga gjithë ngjarjet që ka ndodhë në Shqipëri të kësaj kategorie, duke filluar që nga tërmeti 67-ës, në Peshkopi, tërmeti i 79-ës që ka prekur përëndimin e malit zi, po që ka pas shumë efektet dhe në teritorin e vendit tonë. Kjo është tërmeti i tretë, mas atyre 200 e përta përmendëm. Pavarësisht se skala e gjurëmimit e ndjekjes atyre tërmetëve ka qenë pak me ullë, se sa kjo ta një atyre gjithë pajisët që ishin në tërin Shqipëri e ka pas shumë të reduktura ka qenë analoge. Ose këtë tërmet ka pasur shanse që të përjetohet në mënyrë instrumentale, në mënyrë digitale. Por dhe ata që kanë rënë dhe që janë monitoruar në këtë mënyrë që nësa përthamë, dhe edhe këtë që neve kemi në fjarë, që akoma se ka mëshë viti për pak ti dhe të mbushë, kanë pas paka shumë të njëtën sjellje. Është një ngjarje kryesore, në njerë dhe me disa ngjarje para goditje, dhe pastaj është shoqëruar me periudhë të gjatë pas goditës. Të gjatë, sa gjatë është? Gjatë. Kjo nuk është vetëm natyrë e sjelljes së tërmeteve që kanë prekë territorin shqiptar të kësaj madhësie, të kësaj fuqie, por të gjithë tërmetet në gjithë botën që kanë magnituda të mëdhaja që kalojnë 6, kanë pak a shumë të njëjtën sjellje për sa i përket historisë post-tërmetore. Edhe situata që e shfaqur dijen në perëndim të gjirit të Larzit, është në natyrën e tyre tërmeteve duke riaktivizuar një zonë, në kësaj zonë të madhe, që pati efekt tërmeti 26 nëntorit, dhe gjeneroj këtë tërmeti cili edhe këj vetë e shoqëruar me disa pasgoditje që nga orët e mesnatës që regjistruar tërmeti kryesor, dhe në mëngjes që neve po flasim me juve, janë edhe 22 ngjarje, por këto ngjarje që ne dhe themi 22 nuk kanë të njëjtë ndjeshmëri të njerëzit. Një numri konsiderueshëm këtyre është i pandjeshëm, me një magnituda të rangut 1-2 që s'ka ndonjë lloj impakti të njerëzit. 13 kanë qenë që kanë pasur një farë ndjeshmëri, që janë me një magnitud që e kalojnë 2.5-ën dhe që ke mundësi në mënyrë instrumentale të lokalizash. Të tjerët janë shumë të vogla. Po sigur, që mbas tërmetit 26 nëntorit ne kemi filluar të ndjejmë dhe ato lëkundjet e vogla jemi bërë të gjithë pak më ndjeshëm të gjërat. Ja, të vogla që po, ato të vogla që ndjejmë neve, janë kema një tuta dhe gjusë të rejësi për të tjerë. Më përpare ne asë nuk ndjeni për të ashmë 26 nëntorit për fatë në kejtë ka bërë. Eshe përte, njerëzit janë bërë shumë sensitivri nga tërmetit 26 nëntorit, që të mos zona Tirane, Durres, Kavaj, Lezh. Sikur kjo periudha tashmë është këthyre në sezon tërmetesh, ose ne nga që jemi bërë shumë të ndjeshëm edhe nga këto... Eshte një zonë, po vit tërmetar. Se ka nisme tërmetin e Korçës, që është orë, bës tajnë shtator, pati një trokitje të fort kë zonë, që ne kemi në fjallë dhe kulmojme në gjarë njëse gjashtë në dorë. Për të koqë, në fakt, për diskutuar me disa kolegë, dhe thimë më të mdejnë se unë mosh, dhe po diskutonim dibrën.
Tibra ka qenë qetësi, urojmë tjetë në qetësi, që nga 67 më zgëpoj të tërmetin... A pas ka pas dhe 2009 në ditë më shumë. Po jo, të fuqishëm, të më dhejnë Tibra nuk është... Ma që lalë, 5.2. 5.2 nuk them që është të medit fort, po ka një far impakti, ka asë edhe sa dëmë. Po që nuk ka qenë qetësi, asë... Shëko, teritori... Cile zonë që është me rezik ka qenë qetësi dherë të është që të kemi shumë? A i vendi vogur sa jemi neve, në atë pozicion geografi që zemë, me ndërtim të komplikuar shumë tektonikisht, nuk mund ndash të definuar nga një zonë që nuk preket dhe nga zonë se preket. Se tërmetet, se dhe mështë tërmetet të ndjeshëm, s'kanë shumë rëndësi se kërë zonë në shpegu, se kërë zonë në shpegu, rezeve primit ti vajt nga fuqime një tutës. Për të tëra në gjirin e lartë zë tërmeti, po bërë i demë dhe në Tiranë, ka bërë demë dhe më në jug të dushnjës në fjerë, ka bërë dhe në Selenicë, ka dhëntime. Flasim për një sëgjarës në të ojnë që mos... Shqipëria, me një vend me aktivitet datë sismikë, nuk mund të ndash do të zona që kjo në sigur të nuk pregën nga tërmetë dhe kjo dhe këto të tjera të në pasigur. Ajo që vijet, rrështë që janë dy zona që me frekuente që pregën nga tërmetët, gjithë pjesë e përndimore duke filluar nga Shkodra, Veriu Shkodës e deri në Sarandë, gjithë brezi përndimore, edhe brezi lindore që përfshin pjesën nga Kuksi, Peshkopi, Pogradeck, Korç, Leskovik. Që kam pasur një gjarje që kanë sjellur shumë probleme në struktura dhe shërë janë shëqëruar dhe me dëmtime, ose me viktima njerëzësh. Tërmeti, më bërëm shumë ndjerë, ku është ndjerë, në cilat qytete që është ndjerë më pak registruar? Më të sëndë drejten, ka qeni periud natë, nuk kemi në një këshu zonë të sakt. Por që ajo që djetë është mi që në zonën, përfshin ishmin, fshatrat, që janë në përëndim edhe në lindjet të kodrave të ishmit dhe deri në prez, jam shumë i sigur që e ka ndje. Por vetë faktin, se të thashtë dhe në fillim kër neve po bisedonim për këtër tërmet, ka qenë një cekët dhe djetë shumë mirë që tërmetet e cekët kanë një ndjeshmëri shumë të lartë, për arsye se energjia e shtiruar ka rrugë të shkurtër për dalë, së përfaqe për të emetuar dhe efektin, naturisht është i lartë. Zv. Koçi, të këthejmë në 26 nëntorit. Sa gjasa ka që kjo zgjatje në ko, 26 nëntorit që mbajt e pika kërësore, për sa mund t'jem pasojet, sa vite, sa muaj, po bëjmë një vit e shumë dhe vijojmë endë të toka tjetë, historie e flasë të regonë, le themi si pasu dinë. Të shëjë, duham zdojmë ne vitin për e mbushmë, që këmi pasu herë masere aktivizime të kësaj zone, zona pak më në veri, pak më në gjuk, pak më në dindje. Po, kryesish ka qenë pjesa në përëndim të kodrëve të ishmi, ka qenë shumë aktive, po dhe nga ana lindore duke futur në pjesët e gjithit lejës ka pasur shumë tërmet. Nuk ka në shkencë në një definicion ose në një teori që një tërmet të kësaj fuqime ma një tutë 6.3, ma një tutë lakale dhe 6.4, ma një tutë në dhe momentit, që ta përsektoj periudën që shëko, dëmët muaj dhe në të këtë më. Eksperienca e tërmeteve që neve njojë më mirë, se i literatura i përmend të gjitha, qofte ajo jonak, qofte atyre që janë rëthnes, se tërmetet registrojnë në gjithë botën. Edhe tonë që registrojnë në gjithë botën, po dhe ata që bjena ndër registrojnë të këneve, pasën duke referuar tërmetet të 1950 në Shkodër, tërmetet të 67 në Dibër, dhe tërmetit të 79-ës të Marit Zi, të cilët kanë qenë të këti rangu, por i 79-ës ka qenë me fortë. 6.94 e ka shësak e tullë. Pavarësi se monitorimi tyre post-tërmetor nuk ka qenë me instrumentat që neve disponojmë sot, ku shumë njarje nga këto që ne qëjmë pas godit që diskutojmë sot me një, me magnitud 1, 0, 8, 1.5, nuk ka rrini të receptoheshin me atëlloj mjetës, që në logë nuk i kapin, por me gjithë nuk i kapin, ajo periud që është monitoruar në atë kohë, me atë mënyrë, ka të reguar që këto tërmete kanë kaluar vitin për të mos pasu më pas godit. Ne mendojmë që dhe këj tërmeti 26
në ndorit, duke pasur këtë historik të këtyre njërave, themi që ajo do të ketë edhe masi të kaloj viti, herë masere në një aktivizim të zonave, të mikrozonave që do të generojnë në internet. Të këtë rangu që neve kemi pasur, sot edhe më të vegjër po e. Nuk duhet të rëmbemi? Po, këto nivele, nuk duhet të rëmbemi. Më shumë sa që nuk... Se është fenomen i njohur, natyror, çdo ngjarje e fort shoqërohet me shumë pasgoditje dhe për një periudhë që mund po them tani do thotë do bënim gabim se është një sa kalon vit. Do të thotë në fakt një pyetje tjetër kisha për 26 nëntorin dhe më shumë sugjerime ma këshilla që keni dhënë ju si jeu për ndërtesat, për sepse u shpërfol shumë. Pasi shpesh ne kur jemi përballë medjave i nështrojnë këto pyetje faktikisht, por nuk është kompetenca jonë faktikisht të themi që çfarë duhet bëjnë fusha e ndërtimit. Ne japim të parametrat që japim, kush do i merë dhe i fut, i përdorë ku bërë anën konstruktive të godinës, pas të edhe prezbatë. Ajo që neve kemi ngritë me herë masere dhe që po e përsërisim prapë të kjo masë bëhem dhe të bezdisur. As pak, po ku fitë për sigurinë e njerëzve? Shqipëria, dhe disa vetën të rajonit, po ne mbilemi mrapa, duhet që standartet e ndërtimit duhet ngrihen. Aje që them, ose që duhet të përcaktojmë se duhet ngrihen, kodi jon i vjetër duhet të mos zbatohet, por Shqipëria duhet ndërtoj objekte duke u bazuar në Eurokod. Po u vendos standarde Eurokodit, unë garantoj juve që sesi e ndërtimi në aspektin që ndryshmërisë nda njërë e sëmbikë do tjetë shumë herë me e lartë se këture që ne kemi pasu dhe që provuam të një metërmetin e 26 nëndorë. Të një kuriozitet personal, nëse unë arrit marrë një varkë dhe shkoj në pikën kur është regjistruar termeti 26 nëndorët dhe ose një zhytës futet në, le themi, në tabanin e detit, ka mund të ketë shenja të apo nuk ka? Termeti 26 nëntorit i keni parë dhe ju se... Po flasim jetu nëse dikush një zhytës me... Ja, nuk të ketë gjurëm për arsye se sedimentën në fundin e ati bregu se nuk të shetë dhe kështë se jëtojnë në darë, është i butë me sedimentët pa konsolidurë, pa litifikurë e minere. Ato nuk lënë shenjë për arsye se duke qenë shumë buta, gati ullumë, ja, ve keni qenë plajsh dhe tipur shkelë, ato ato dhe që ose termeti i qfaqë, si që ka qfaqë në tokë, blaljen e informacioneve anorike me huj, me baltë, qarje në njërë të informacioneve të pakosur. Aty nuk ka. Aty e me njëherë ato eliminohen dhe nga i që veprimi i divizës së ujtë dhe sheshojnë. Nuk vren gjurë në detë. Ndikor që këtë një mesaj fundi për gjithë qytetarë që tashmë për një viti, e kam gjithmon një çantë gati të dere si ka zonë të meri, për daljesh nga banesët? Nuk është përton, që se të media është i fort, ka një impact në strukturë, fatkesis dhe struktura nuk është konë strukturë mirë, të pëson dëme, që shëllam ose në datë asë njerë. Nuk është përton ajo dalje se tërmeti, këj që registru në datën 26 nëndoj, ishte 38 sekonda, koha që... Kam përshtypje më gjatë. Nëjse, në efekte të njëshmërisë njerëzve, apo ajo që aji transmetoj ke struktura, ishte 38 sekonda. Një risa do tjetë i shkahët, sa do nuk arrin do të që për 38 sekonda t'i zbreshën nga kati 5. Shë që mjera do ishte që njerë gjeftotësia do ishte e parët mos levetitesh, që është kresoria. E vështirë është. Eshte vështirë. Edhe jo për ju, po edhe ne, eshte vështirë. Me eru gjeftotësin dhe me zënë pozicione sa më të sigurta që se mund të vritës, se mund të mëtojsh nga një orendi shpije që të bje, dhe një suva. Zesh pozicione, cepat e shpijis, poshë këtyre arkitrarve, në për orendi të forta që të futesh poshë, nuk ka në një turp që e fut poshë të avullinës. Që do të ishte jo këshila që ne mund të jepnim njërëzve. Se gavime i masë njërëzve me që ju më pytu të mënyrë që personale është që se unë banoj vetë në palat, është që ndje e tërmeti, njëzët që më mund të alin poshtë. A i që ka përshënësori, ka përshënësori, këmë nga vetë. Njëse gjashmë të vërë, qëkë si këni reaguar, me që i më shumë. Por
Problemi është që ti del nga ajo nga godina jote, edhe vetë futesh ke kafe që është atje poshtë. Nuk e ikur nga rreza e rrezikut. Nëse del jashtë, duhet të largohesh godinës bile jashtë rrezës sa ajo është gjatë. Po të kesh mundësi. Po ti vetë nga dhoma e gjumit ose nga kuzhina, e shkon rrin kafe, bën në ambientin. Kështu që një pjesë të mirë ka bërë. 26 orë vet reagimi. Reagimi im 26 orë ka qenë se unë isha zgjuar. A keni qenë zgjuar? Për nevojat e mia isha në të momente zgjuar dhe sa po shtë isha. Sepse ka pasur një parë lëkundje. Po, ka qenë parë. Po, parë lëkundje nuk është ndjerë. Nuk është ndjerë. Do shta ju e keni sepse ju vjen njoftoni. Po, ne njoftoni. Një e shumë shpejt, në një e kazë në një vones, po, shumë shpejt. Një e këto aplikacionet. Por që këto aplikacionet kanë dhe efektin të dalë pa nga tema. E kam bërë me hije. Jo, e kisha ju... Dhe nga hije, po dhe nga ato parametra që japin, dhe bën një përshtjellim të njerëzve që jo ka që... Po me gjatë, Termetin e jep nuk ka në teknologjia, nuk shahat asë njerë, edhe ne kemi fatin e mirë që e disponojmë. Të tjerët mas nesh do disponojmë dhe gjera shumë atë mirë. Do që dhe më para shikimi... Po të pejmi kjo. Isha e zgjore sa po shtrisha në krevat, me njerë unë djenë në lëkundjet. Edhe ajo që kam bërë unë, jo për të lavdëru, po si nuk e se për debetit, më temë se sem debetit, po me atë qëtësin kam valjë, kam zgjuar njerëzit e mi të familjes. Gjatë kohës që ishe lëkundjet? Gjatë kohës, po e kam bërë këtë punë, pa mërësi se edhe nuk mund të heci do të vinë shumë në godinë se lëkundja, nuk të leta hedhe shhapin. I të zgjova dhe ne kemi dalë, me thënë dhe drejten, dërsa kemi dalë ka shkala, nuk kemi pasur shumë mundësia pastaj Termeti u venit. Por kemi dalë jashtë dhe unë kam kushtuar njerëzit e mi dalin jashtë. E pastaj gjithë qinjën besoj janë kanalet të gjuhës. Ne pastaj nuk kemi mundur ku japo në shtëpi, por kam ikur drejt në jo e veshur dhe mirë. Kam ikur në punë. Sepse kemi si norm që nëse vendi jon regjistron një Termet të ndjeshëm, magnitudës 4 e lartë, ne si personel sizmiologjik kemi të detyruar të paraqitemi në sallë. Emergjent. Për të ndihmuar atë që është atje, se salla gjithmonë ka një njerëz 24 orë, 24 orë. Por si tani kemi pasur atë kondicionin që të punojmë nga shtëpia për efekt të kësaj situate të pakëndshme që po kaloj. Edhe dhemi atje për të ndihmuar kolegun, për të ndjekur situatën, na njëherë kur ka probleme me teknologjia që ngec, bllokohet faqja. Ka Dhe kështë shumë falim derit, urojmë që lëkundje të vinë duke rëndë, mos kemi më lëkundje mbi 3, okej, se dejnë 3, edhe i ndjenë dhe nuk i ndjenë, ato gjojë që mos i ndjenë. Bi 4. Bi 4, se dejnë 4 është e pranushme? Pasta një ndjenë. Shumë falim derit, urojmë juve një të mirat një ditë mbarë. Falim derit dhe ju punë të mbarë. Shkojmë ndërprerje publicitare dhe i rikthehemi sërish në studio.